Sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken viziton sot për herë të parë vendin tonë. Gjatë vizitës që pritet zgjasë disa orë, pjesë e turit që nis në Shqipëri dhe përfundon në Berlin. Zyrtari i lartë amerikan do të ketë një takim me presidentin e vendit Bajram Begaj dhe kryeministrin Edi Rama, me cilën pritet të mbajë edhe një konferencë të përbashkët për shtyp. Sipas DASH, vizita do të përqendrohet pikërisht tek ardhmja e Shqipërisë edhe e Ballkanit Perëndimor. Ndërkohë, ish ambasadori i SBA-s në vendin tonë, një urikim e cila mban tashmë detyrën e së vendës nime sekretares së shtetit për Europën edhe Eurozin, e cilësoi vizitën një celebrim të partneritetit Shqipërisë. Ndërkohë, DASH ka publikuar edhe agjendën e sekretarit amerikan Antony Blinken.